there, very limited attending there, the Hajj. Same is also with our mosques, there are limitations, but we pray to Allah Almighty to grant us from endless rewards and blessings as He granted for His guests in Hajj, and make every difficulty easy. الوقاية خير من العلاج. To look for prevention better than spend time in curing. And this is why we have to be very vigilant and extra careful, because slowly, slowly, inshallah, this is a first time open for limited numbers. And same time we have, inshallah, to take all the steps to do everything appropriately. We fill up all the spaces because we have very limited spaces. Once this space is completed here and down, then there will be no more people allowed. Please, whoever is coming, go all the way to the last saf in the left direction. Then, slowly, slowly, we fill up what is remaining. Inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. När du fyller programmen, du har med tekbir och salavat. Därpå har jag med malablerin i syddotaman med ligeraten som har skivet. Det är mest ligeratis. Du har fyller farliga namazet. Mest farligt namazet. Farligt då att du har tydliga. Det är par under vår ligeratis. Varför då är det programmet i. Bayramet, då det var bara som reklamet sina gynet ände, då hade epidemier på hatten, då hade man också tammas att se maximalist, då hade programmet gett natt simas assasjörs parakval, ju probaten regulare, inshallah. Allah inna fast pranuk, assosika pranuk för att det tillgångsdom, in the Hajj, and the duty of Torah, and the Sayyid Haji on Kofizum, for Mushira Allah Jalla Shanahu, Nuka Kofizime, I ask the Pak of it. The Oshkarok that he could have seen my sincerity, the Retohan, the Mazamar, Kakor, Mushiran, Fagin, the Dean, Ozim, for Kosim Ruminati, Allah Jalla Shanahu, Nabok, the Tunisid, Zahar, the Unfortunate, of Rimin, the Oshmerim, Ashtu si aj, ka prosi dhe si Muhammed a.s. në ka mësu. Allah të të tëre, e inshallah të të realizojnë, më dhe vlerën e të ndihim, në zjaratën cilën të të nga vrektohët në gjurë Shqipe, dhe pas taj, inshallah, vazhdojnë prakme të gjire dhe sërava. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Falënderimet i takojmë mallet Allah që na mundsoi edhe një herë me përjetu gëzimin, njësinë e veçantë që sjell Bajrami i Kurbanit, Bajrami i Bimjes, Bajrami i nënshtrimit ndaj të mallit Zot, Bajrami i Kurbanit. Lusim Zotin e Gjithësisë që të na bëjë prej besimtarve që janë plotësisht të bindur. Prej besimtarve që janë plotësisht të vetëdijshëm se suksesi, mallështia, vlera e njerëzit merr jetë përmes binjes në të mallit Zot. Shprehim selame salavate për profetin e fundit dhe për gjithë profetët e tjerë, për gjithë njerëzit e vlerave që kanë jetuar dhe do të jetojnë deri në ditën e gjykimit. Një ndër suret
në librin e shenjtë është surja e Ibrahimit alayhiselam. Surën në cilën ngjarja më e spikatër është ngjarja e binjes ti me të madhët Allah. Kur Zoti Gjeleshanuhu e urdhon e ba kurban djalin. Allahu Gjeleshanuhu nuk dënë që njeriu me ba krim. Nuk dënë që njeriu me prej me vraf mine vetë. Por çështja është mësimi dhe ditën e gjykimit se sa shumë njeriu duhet t'i bindet Zotit Gjeleshanuhu. Ka ndodhur një herë në histori, por mësim dhe ditën e gjykimit për njerëzit e mendjes për besimtarë të vërtet se sa e rëndësishëm është bindja ndaj mallit Allah. Çdo ditë në jetën tonë, çdo sfidë është një sprovë në këtë botë. Lum ato që i përballojnë sprovat, i përballojnë sfidat përmes bindjes ndaj Zotit Gjeleshanuhu. Përmes besimit. Për arsye se kur njeriu beson bindshëm, kur njeriu vepron sipas atij besimit, atëherë ai ngall mjen, atëherë ai është i suksesshëm, atëherë ai tejkalon edhe sfidat e tilla. Bindja e mallit Zot ka për masa dhe ndikim të jashtëzakonshëm. Përmes bindjes që bën krijtari i familjes në familje, mësojnë anëtarët e tjerë si si më bindë Zotit edhe si si më bindë njëri tjetrit kur është e drejta. Mësojnë brezi i ri se si duhet mu bindë, se si duhet mu zbatu urni Zotit, se si duhet mu zbatu urni prindit. Ruajeni veten nga mosbindja, ruajeni veten nga mashtrimi i djallit mallkum. Për arsye se djalli mallkum nxit vetëm se për keq. A duhet mu bind, është armik i hapun. Është armik që e thret njeriu vazhdimisht në bavë pa të këqija. E kundërt të asaj është pikërisht bindja ndaj mallit Allah. Mos e hani vetin rrezik të Zotit. Ashtu siç kemi për momentin çështjen e epidemisë, ndaj të cilës duhet të ruhemi dhe të jemi shumë të kujdesshëm, e kemi obligim. Mos e hani vetin rrezik të Zotit, po ashtu duhet të ruhemi edhe ndaj shumë e shumë viruseve shpirtënore, morale. Si pikrisht përmes bindjes ndaj mallit Allah. Pikrisht përmes ndjekjes së shembullit të profetit alayhiselam, zanafilli i cilës është pikrisht bindja ndaj Zotit. Për arsye se Allahu në Kur'an thot: "Atiullaha wa atiur rasul." Bindjeni Allahut kur ai urdhon, kur Zoti urdhon diçka, duhet të bindesh atij. Edhe ku i më bin tjetër, edhe Muhammedit a.s. Dërgumën i ti, njeriu të urt, njeriu të menqër, shamulli të mrekullushëm, naj kuj, naj përgujimit, naj smirës, naj gjelozis, naj negativitetit dhe qenërit vazhdimisht i poknoqen, na i demelis për të cëris qenëri parazit, na i konfliktive të vazhdushme, na i mos edukimit, na i pasivitetit, të gjitha këto janë kurtha të djallit mallkum. Besimtari i takon me ken i bindur ndaj Zotit, larg përgujimit, larg smirës, lartë negativitetit, me kënë sa më aktiv. Ashtu si vem
dhe kujdesemi ndaj virusit që është shumë rëndësishme, e kemi obligim të ruajmë ndaj virusit, vem maske, vem dorcat, po ashtu duhet jemi aq kujdesshëm ndaj viruseve shpirtënore, ndaj viruseve morale, të cilat nikojnë jetën e njeriu dhe shpesh ne nuk e kuptojmë. Pse? Pse pikërisht mungon ajo binja e plot ndaj Zotit të Shenjtë. Vazhdimisht dhe me thanë përpiqemi me u justifiku. Vazhdimisht dhe me thanë drejtojmë gishtin ndaj tjerëve dhe harrojmë vetë veten. Elhamdulillah, kemi shembuj plot në rrallë të besimtarve të vërtet, të cilët na tërhequn vëmendjen me sjelljen e tyre se si duhet të jetë besimtari. Po dash mu zjarë shumë për asytë kosë, inshallah Zotit Gjeleshanu Hu, në banë për e ty në njerëzve që i bindemi Zotit, inshallah Zotit Gjeleshanu Hu, në banë për i besimtarve sinqerë, besimtarve devoqëm, besimtarve largë dëftirësis, largë hipokrizis, largë mashtrimin, largë fjalëve të kota, fjalëve të tepërta, largë vrashtësis, por për ku nërzi sinqertë, të menqur, të kthjellët, të mirë informuar me librin hyjnor, nga ku na marrim ullëzim, dhe që është hidaje, është ullëzimi jonë, të lidhur shpirtnisht dhe mendrisht me profetin alejhiselam, në mënyrë të tillë që jeta jonë të kalojnë pikërisht në ato hapa, në të shemu që profeti alejhiselam në kolani. Lutem që besimtarët që janë kalu në botën tjetër përmes epidemisë, inshallah Zoti xhaleshanuhu banë mëshirë mbi shpirtet e tyre. Inshallah xhaleshanuhu na run nga çdo gjë e keqe dhe na banë për tyne që dalim façebart para tij. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dhe zakon nga për kajtë vërtën, inshallah, me tekbire dhe salavate dhe masë. Pas të e tekbire mojë. Salavate, dhe në njërë dhe pare në masë, dhe zakon nga për kajtë. Be here.
tira nahmuduhu wa nashkuru ana dawam allahum jalla shanuhu se na bonu te musme se ti mis bashku ne fare le namaz bayram kurban bayram na bonu te musme se dvim ta përkujtojmë, ta madhrojmë Allahun Gjërgëshanuhu me tekbire, me salavate, këtë ditë ndërkume, këtë ditë besume, këtë ditë padrume. Elhamdulillah, e dhimi që ka për 5-6 mujë gjami në gjithë botë, në dhe s'kjo, në ndonë gjami e shqiptarë, po gjithë këtë botë kanë qenë birënë dhe dhe sa e qatë e vetë dhe gjami një e pejgamberit a.s. se dhe në vendit ma shajta kanë edhe sot kanë kufizimet e veta që që po shpesohemi që insha Allah dite ashme së shpejti do të kthehet pra normaliteti, hapja dyve, gjamive po deri të rinë ato momente do të mundohëm të i përcilëm instrukcione që e kemi po në veçan ti gjamia jone endë do në pas të gashme edhe për arsi të renovimeve dhe punime që jenë kamë gjatë këtë dy mundet prakësisht, që alhamdulillah kanë ecë mirë dhe në sukses dhe jenë ka përfundimi. Ka jenë banë ndushime, jenë banë dohatë shtemi hapsires, kalimi dohatë i abdeshanëve jashtë dhe mundet dhe gjamis, si dhe hapja e shërbimit gjenazeve, që është kanë dohët një nevoj të hershme e komunitetit të, që të është, alhamdulillah, në ndihmën Allah dhe në kontributin e gjithë bashkëdhëtarëve në vesenti, gjematlive dhe mjeshtërëve që kanë punu në të ditë, që sot të kemi mundësin dohët dhëtë të dhe të fare. Dhe dohët natën e bajramit, punimet kanë vazhdu, tek djetë dohët që shtrujën hapsirat edhe pastru gjamia dhe të gjitha dhe është banë në mëshme që nësë të timi këtë zbashku edhe shpesojmë që shpeti inshallah rrënda një avë ose dy do të kemi do të krejtë përgatitëm do të edhe përfundojmë edhe punimet që të fillojnë edhe shërbimet inshallah cilat jenë pritë për këllë gjatë. Allahu Gjirleshanu është problem gjitha ta që kanë kontribu jau lashtë dhe me të mirat e ti pahunta, e nderimet e ti pahunta, ashtu si Allah me të ndëru, ropët e ti marrë dashtën dhe dalu. Tash, para se me farën bajramin, do t'i marrën njësa instruksione, lidhje me metoden e farës. Pa të më shumë e të një. Salam. Falë, që shkollë në mozë, që shme falë, që shkollë. Në rëqatën e parë, fillojme me tekbirat i ihram, pas të rejmonëm edhe tri tekbira, këndërëm surat e të Fatiha dhe një sura prapë, shkojme në ruku, pas rukuet rritëm në kam, të në shkojme në sëgjud, morëm di sejtët, pra ngritëm në kamë dhe fillan rëkatën e dytë. Në rëkatën e dytë, e lezëm suratën Fatiha, pas ta e vëni sura, pas ta e morën tri tekbira, tekbiren e katërt, shkojme në ruku, pas ta e shkojme në sëgjud, ullum në të fjatë, e këtë të mëmi të hriatin, e të fëndë dhe shëndetën të thonë, Assalamu alaikum. Kjo është më të dhe të cilë falet kurban bajramë. Falem dhe është. Angrishtë.
mënyrë të dhe. Idhul Adha prayer is has two rakam. First rakam, we start with Takbirat al-Ihram, and then we say three takbir after. We read Surah al-Fatiha and another surah. We go to Rukur, then we go to the Sujood. Then we stand for the second rakah. The second rakah we start with Surah al-Fatiha and another surah. We say three takbir after reading a surah after Surah al-Fatiha. Then we say Allahu Akbar, going to a Rukur. Then we go to sujood, and then we'll be completing the two rak'ah of Salat, Eid al-Adha. Dear brothers, inshallah, shortly we'll start the prayer, then khutbah. We'll try to be brief. Because these are the instructions not to be more than 10-15 minutes with the prayer and khutbah. As you see, perhaps this is the first time most of you come for it, because we have not yet been opened. We just done it in a limited way, due to not just because of the pandemic, but also because of the renovations and work, as you can see, already took place here. We had, mashallah, extension done during these 2 months with hard work of all the volunteers and builders from the community who done their best. And inshallah, we're hoping to complete. We are towards the finishing, and once the work's finished, then we can do the prayers according to the instructions coming from the authorities. It's not going to be as usual, but inshallah, it's important at least even once or twice a day we coming together to pray. This is a great blessing. And slowly, slowly, inshallah, the situation will change. Jazakumullah khairan khair. Inshallah, we do one more takbir, then we start the prayer. Allahu Akbar, Allahu Akbar. تدوم وتهدى إليه ممر الليالي وطول الدوام. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمد عبده وحبيبه ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. آمنا بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: زينوا أعيادكم بالتكبير، أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: تكبير. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر. فلندريمت
يتقون الله جل شأنه كريوسة تجسيس مشروسة مشرباسة باشا رشبتيني يا الله جل شأنه شوفشن بيتدربو ورنتي محمد عليه الصلاة والسلام مشير فرمبار كيس فاميل نتي صحابة شوكتتي لمي جهة تصديق وفرسين عزين بنور شاء الله جل شأنه درغوي داشتون نتي محمد عليه الصلاة والسلام سي مشير لأوزوز ادريد فرمبار كيس رحمة للعالمين فرا رفلكتيم يا رحمت الله جل شانه فر جثن يزين وزنت و اي الله جل شانه اكروني و باني اي ستيت مولا جث بيغمبريس لازم بسمتا سو ديمين ديتن مالشتور تبايرامت قربان بايرام ditës së sakrificës së madhe, ditës së testit të madhe, njerëzve më dashtëm të Allahu Gjellëshanuhu. Tu fillu nga Ademi a.s. cilin Allahu Gjellëshanuhu e ndëroj me graden më të lartë se të jetë khalifatullahi fil ard, pas faljes në mëkatit, në kushën e Arafatit, Allahu Gjellëshanuhu e bënë se kjo ngjarje përsëritet me mbarë besimtare deri në ditën e kiametit, kushdo që qëndron ditën e Arafatit, do të natën e Bajramit, një ditë para ditës Bajramit, në kohën e haxhit, një ditë e caktuar në vit, Allahu Gjellëshanuhu premton që falë gjithë mëkatet dhe nuk bën askush me dyshu, se Allahu Gjellëshanuhu gjithë haxhive dhe gjithë atyre që lutën me zemër dhe kanë dëshirë me kanë edhe pse s'kanë mundësi, Allahu Gjellëshan i përfshin me mëshirën e ti dhe i jepë të mirat e ti dhe shpërblimet e ti të pa funda. Haxhi është Arafat. Kretë vitin me qëndru Mekë edhe në Medine, nëse ditën e Arafatit je jashtë Mekës dhe jashtë pushtës Arafatit nuk konsiderohet haxhi. Pra, kjo dit është një herë në vetë. Dhe është dit që Allahu Gjellëshanuhu kushdo që qëndronë në atë vend nuk bën me pas dyshim. Se dyshimi që Zotit nuk e falë në atë dit, do atë është shaj i dobësis të imanit, se a i ka premtu. Falen shumit se haxhive do atë ditën e Arafatit, gjatë lutjeve që i bënë dhe pendimit që kërkojnë dhe Allahu Gjellëshanuhu, pra në lutjet e tyne, një pjesë e vogël e gjunahësarëve në Muzdalifë e jesim. Ende dohet edhe ato kur të fillojnë me u pendu, Allahu Gjellëshanuhu atë pjesën e vogël që kam itë, kur të falë ata, ato është dita ma e vështirë, ose nata cilën e kalojnë haxhit për më pregadit për me shku në Mina dhe me gju burt, për Iblisin Alehi Lane, i cili është armiki i përbetumi njerëzve dhe që donë gjdo njerit përfundon tjetë si a i malkum, ose tjetë i dashtun të Allahu Gjellëshanuhu, do tjetë dohet dita me rënë për të dhe do të fillon me gjurë dhe imbi kokën e ti kur Allahu Gjellëshanuhu edhe një pjesë të aty në gjunahësarëve që ajë i ka shtim rrugën e gabume e gjojnë makfiretin Allahu Gjellëshanuhu. Falja nga Allahu Gjellëshanuhu nuk është si kurse falja njerëzve. Të njerëz kur të falin dohet ata nuk të shpërblejnë për gabimin edhe pa drejten që ake bo. Kurse të Allahu Gjellëshanuhu ta zavendëson me se ba do të bëhet grade nalë të Allahu Gjellëshanuhu edhe prajgjë në hësharin që atë dit Allahu ja ka bo nasib me kamën në haqë. Pra haqë është Arafat. Një prej sahabe është vënu, është njësë për me kry haqën, po nuk ka mujt me arrit atë dit në Arafat. Dhe ka pytu në profetin a.s. se a kam edhe onë se vapin e njëtë su kërse haqjit. Pejgamberi alayhisalatu wassalam thot edhe me kanë investuar thot me kanë dhënë sadak në vlerë tarit sa bieshka Ebul Kubejs bieshka një prej bieshkëve më të mëdha shkamb i madh para Shabes që është afër ku ka lindja pejgamberit alayhisalatu wassalam edhe është vendi ku ka ndodhur një mrekulli kur pejgamberi alayhisalatu wassalam ka ardhur edhe është pall dohet pejgamberi me Kur'an ka dalë në atë vjeshtë dhe i ka thirë popullin e Mekës
edhe i ka thirrën besim dhe i ka pyetur një pyetje, thot me ju thonë one se mrapa kësaj bjeshke, mrapa kësaj kodre ka një tuk, dohet me kuale deva në këshin besu. Kështo pa tjetër nga të besojmë se kur kërkush nuk njeftu një të në tane, se ndëherë ke genju. Thot, atëherë pjo thras me besunën se Allahu Gjellëshan hu është një a në ka dërgu profet. Dhe në këtë moment me njëherë dohet fillon kundeshtimi, dhe një pjesë e tyne dohet largohen, dhe një pjesë tjetër kërkojnë mrekulli, dhe kërkojnë damjen e hanës. Dhe me lejnë Allahu Gjellëshanuhu, me bismillah dhe tekbir, hana dahët në dy. Pra kjo është e mrekullia parë që ndodhin këtë bjesht e Bukubejs. Dhe në këtë vend, thot, me kanë këthy krejt ari më banë, edhe me dhënën sadat, nuk mundet me fitu një riu, se vapin qësë, se vapin madhë që është, edhe fitim është problemi i madhë nga Allahu Gjellëshanuhu, këtë ditë kur Allahu Gjellëshanuhu ja bërë nasib, dikujt me kanën, mosafiri Allahu Gjellëshanuhu, pra në hajë. E dimi që rëthanat që sot po kalë bota e ka bot pamonshme me miliona njerë që kanë pas obligime dhe dëshirë me kanë atje, nuk kanë pas mundësi. Po shkak të rëthanave cilat ju kanë imponu sot botës që mos me utu, mos me mujtë me kryket obligim, po pa dyshim se ata që s'kanë mujtë, Allahu Gjellëshanuhu kanë arsye dhe ka me shpërblu si kurse me kanë atje. Dhe në momentin që mundësohet, vitin e ashëm, ata që nuk kanë mujtë me kry obligimin, dohet me kryket obligim sa ma parë. Allahu Gjellëshanuhu na bëhë nëse që gjithë ne ta krymë këtë obligim, që gjithë ne pastrohëm shpirtresht, që gjithë ne të jemi dobishëm për njerëzim, që qëllimi haqit, qëllimi namazit, qëllimi Ramazanit, të gjitha adhurime që i bajmi, është përkujtimi vazhdushmi Allahu Gjellëshanuhu. Dhe kure përkujtojmë vazhdimisht Allahu Gjellëshanuhu, nuk ka mundësi mu influencu nga forcat negative, nga shejtani me i bodi kuj sherë ose me i bodi kuj kesh, dhe me vepru ose me mendu kesh për kënë dësh nga kryesat Allahu Gjellëshanuhu. Pra bëhat njeriu rob i Zotit Gjellëshanuhu. Kur bëhesh në përkujtim vazhdushëm, rob i Zotit dohet çdo herë tjetë kanë dobi, kanë mirësi. Pra edhe këto lutje, dohet namazi është për me përkujtu Allahu Gjellëshanuhu për me pastru shpirta, se përkujtimi i bën pastërtin shpirtërore, që ashtu edhe haji. Allahu Gjellëshanuhu urdhon thotë, përkujton Allahu Gjellëshanuhu kur tinin dohet Mina, Muzdalife, Arafat, ma shumë se përkujtoni prind të ju. All praise be to Allah Almighty, endless peace and blessings be upon His most beloved Prophet and Messenger, Sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, sent as a mercy for all creation. All believers, we are in very blessed day, the day of Eid al-Adha, the day of the sacrifices, the day of great tests and great honors also for Allah's chosen and most beloved servants, from Sayyidina Adam alayhi salam, up to Sayyidina Ibrahim alayhi salam, up to Sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, which Allah concluded and completed his ni'mah. Ni'mah al-Qur'an, ni'mah al-Islam, ni'mah al-Iman, in the day of Arafah. In the Hajjatul Wada, the last Hajj, Allah subhanahu wa ta'ala revealed the verse, Al-Yawma akmaltu lakum deenakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-Islamu deena. Allah subhanahu wa ta'ala revealing this verse, mentioning through to all mankind that the Quran has been completed and the great ni'mah has been bestowed upon us. Ni'mat Islam and ni'mat al-Iman and ni'mat of great honor of being from Ummat of Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah sent him as a mercy for all creation and guidance up to the end of the time to find haq and truth through the Holy Quran, through the deen of Islam, through the Iman. Allah choosing for us this ni'mah, this deen, this blessing for us. In that day, the day of Arafah, day of Maghfirah, Allah forgiving all the sinners who standing in that day. No one has right to have doubt in that day who's standing there. If he is having any doubts, Allah is not forgiving, his iman is not complete. Such an honor Allah giving for Ummat of Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam to repeat all the actions and deeds of great prophets and messengers from Sayyidina Adam, which Allah forgive him in the day of Arafah, up to Sayyidina Ibrahim when he has been tested with his
son Ismail alayhi salam, the only son, was Allah testing him his real faith, if he's really his heart disconnected with everything else only for Allah, even the most beloved thing to him, which was his son, when order coming just through the dream, he is ready to do what Allah is inspiring him through the dream. And look at the way he is doing. He's not saying to his son, come, I want to sacrifice you because I have some indication and dream. But he will speak to him. And this is the adab, the akhlaq, teaching us how to deal with our own children, even they are little. You have to speak to them. You have to not impose on them, not force them to do something. Even if Allah's order, still, Sayyidina Ibrahim saying, this is what I'm seeing in the dream. What do you think, my son? And look at the response of his son. He's saying, if I'll kama tu'ma, do as you are ordered, O my father. This is the adab and akhlaq of Sayyidina Ibrahim showing to us how we should handle situations, even orders from Allah. You don't just say, oh, you must do this. If not, you are going out to hellfire, you are doing haram, bid'ah, shirk, all this. No, this is not the way. You have all the time to have the dialogue, to be in the nice way. If they want to follow, then they will benefit. If they don't want, then if you're forcing them, even if they're doing something, they're not going to benefit. Because it should come from our heart. Iman is something, it's a grant and gift from Allah Almighty. And we should be representing the best way and giving the advice in the best way even to our own children. And when they see this akhlaq and this reality of real faith, they are ready to be even sacrificed. But Allah subhanahu wa ta'ala just wanted to make a test and to show to all mankind how Ibrahim alayhi salam was ready to do everything for Allah's sake. And this is how we should be living and dying through our lives only for Allah's pleasure. And this is a real mission of all the ibadats we do, to remind us all the time of Allah Almighty, that we are His servant, we are His creation, and everything belongs to Him. إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجُونَ. And everything, all of us will return to Him. And this is very important for us in every ibadah, to remember all the time that we are here for a short period of time, and we have to pass this test. Because if we are passing, Allah granting all the honors as He granted for His beloved servants from prophets and messengers through our lives and for eternity. If we are failing this test, there is no another opportunity to come and fix our mistakes. This is the only chance, this short period of time which we are going through in this dunya. And we have been seeing all this, what's happening nowadays, young and old, and everyone is so vulnerable. But when you are with Allah Almighty, nothing to fear. Because He is the one who will remove every difficulty. He is the one who will give all the shelter and divine protection for us in every situation. And make every difficulty easy, as He made for Ibrahim alayhi salam, even when he was in the fire of Namrud, Allah Almighty making that fire to be burden wa salam. Like this, Allah has promised also for believers. وَكَذَلِكَ لِلْمُؤْمِنِينَ. And Allah mentioning through the Holy Quran, like this I will save the believers. When the story of Sayyidina Yunus, when he was in that danger of going through the darknesses of the sea, and the whale is taking and swallowing him, Allah making this miracle for him, but mentioning through the Holy Quran, it's not just for him, not for prophets only. All real, sincere servants, Allah promised for them to be safeguarded and protected as He protected His most beloved servants amongst them, prophets and messengers. May Allah grant for us to be among real believers. Grant for us many hajjis and umrahs to be able to fulfill and to visit this most honorable places which Allah has granted for believers, to gain for just one prayer the rewards of 100,000 in the Mecca, Mukarramah, and Medina Munawwara. So much blessings
But with our intentions, inshallah, wherever we are, Allah granting for us the same rewards and blessings, and forgive our sins and keep us in the right path and protect us from every harm, from every thing which is going to test us through this life to make it easy for us. Ameen, ameen. وصلي اللهم على سيد الأولين والآخرين وحبيب رب العالمين وشفيع المذنبين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. تكبير. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. والله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. پیغمبر عليه الصلاة والسلام می حدیث شریف نقل کردن سه بسیمتاری پر بسیمتاری آشت سیکر سه پسیوریا ایش دو هر اشک در کنترول آویتر پر بسیمتاری آشت دو هر کشیلوس آشت ندهموس ای ولای تینا بسیمتار پر میریو پر شیچن پسیوریم اشک ویتن شدت میچی که پرمیسان پر نایمی این که بود چه tiemi për me përmisu me ndihmun njani tjetërit, me përkrah njani tjetërit, me dash njani tjetërit. Nuk do me thanë se besimtari, kur e këshillon dikan, e ka për qëllim një zbudu të metat e ti, në kunder të. Besimtari do hasë zëher i adën lauti në të mirën që e dëmë, ashtu sikur se që e dëmë për vete, se kjo është imani vërtej. Pra, përkujtimi vazhdushmi, Allahu Gjeleshanuhu në bënd që në tjemi që e pasyre, e pastert, që gjitha herë e reflektan dhe përmisan dhe ndihman njani tjetërin. Allahu Gjeleshanuhu në bënd për robët tina besimtar dhe osëm dhe sinqer, që përkujton Allahu Gjeleshanuhu gjitha herë dhe gjitha situatë, gjitha gjendje dhe kërkojnë makferet, ndihimin, falin dhe gjitha herë jenë shërbim vërtetës, shërbim besimit, shërbim besimtarve, e përmes shërbimit arim gradat më të larta. Përmes çdo metode tjetër, do të merë shumë kohë gjatë, kurse përmes shërbimit dhe kujdesit dhe ndihmen dhe respektin ndaj njëri tjetër, Allahu Gjeleshanuhu e bën që mërimin gradat më të larta. Pra, devotshmëria edhe njëjtën kohë, edhe modestia, jenë metodat cilat e pastërtojnë njeriun dhe ngrisin gradat e tij në pjedestalet më të larta, prezencën e Allahu Gjeleshanuhu dhe në bënë që me konë afer dashni ti Muhammed Ali Salatu Selam, Allahin në dhasht që t'jemi nga ata cilët do të pranojnë shëfatin e Rasulullah Sallallahu Aleyhi Vesellem, mëshirën Allahu Gjeleshanuhu dhe të mirat e ti, ashtu si aj ka premtu dhe ka pregadit ka rëbët e ti më të dashtën. Amin, amin. Wa sallillahum ala sejrina Muhammedin Nabiyyil Ummi wa ala alihi wa sahbihi ecmain. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله besimtarve të sinqert, besimtarve të devotshëm, ja Allah, ja Arhamur Rahimin, o ja Akramul Akramin, na ruaj ne, na ruaj familjet tonë, ta fëmijët tonë, shok, xhamat, vllazni nga zjarmi i xhehenemit. Ja Allah, ja Arhamur Rahimin, o ja Akramul Akramin, smurëve tonë jepi shërim. Ja Allah, ja Arhamur Rahimin, o ja Akramul Akramin, atyne që kanë kaluar në botën tjetër, mëshiroj, falu gabimet e tyne, pranoj ato në mëshirën tënde. Ja Allah, ja Arhamur Rahimin, wa ja Akramul Akramin, pash mallin tënde, pash rahmetin tënde, na bani për tyne që të binemi ty, na bani për tyne që jemi vazhdimisht në urnat tuaj.
يا الله يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. آمين آمين. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين.